Ferdinand. Qëllimi don ishte i qartë i reportajit, don për ta paraqitur Shqipërinë si një narkoshtet. Shiko. Tani, ta bëj pyetjen, don ja kishin arritur, don duke e para të krijoj bindja që Shqipëria është narkoshtet apo jo, dhe mbi të gjitha, jemi apo s'jemi një narkoshtet? Shiko, ato gazetarët italianë më shumë ti solën në connection midis krimit në Itali, korrupsionit në Itali dhe në Shqipëri të lidhur dhe me atë që po ndërtohet për migrantët, tjera, tjera. Kurse cilësimi i narkoshtet i Shqipërisë janë dakord me sotin deputet që sigurisht ne nuk na bën mirë si shtet, që ne të fillojmë të identifikohemi si një narkoshtet. Kjo s'është mirë, sepse do na varin ato në qafë, do na lënë si e qeni atje njanë. E kupton, ne si shtet, ne duhet përparojmë të ecim drejt Evropës, të integrohemi, të futemi, bëhemi pjesë, por kjo gjë ne na lë atje në cep, si e qeni zgjebosur. Që ju nuk bëni, sepse ju keni këto probleme të tjera të tjera. Tani, unë besoj se ne nuk është fort mirë, që dhe neve të fillojmë narkoshteti, në base kjo s'është e mirë, por që kemi probleme. Njërë, në që fëse jemi duhet të... Problemet janë shumë të mëdha. Të kurohen. Dhe unë besoj se problemi më i madhë që epitetohet Shqipëria si narkoshtet, në paraportet ndërkombëtare, tek neve si gazetarë, e shojmë dhe më pastër, sepse jemi këtu brenda edhe i dim gjitha gjërat se qa ndodhë, si bëhet, tjera, tjera. Por unë besoj se problemi më i madh është kur ndahet pushteti, ose thritet krimi në pushtet, sepse unë duat rëzoj Berishën me çdo lloj mjeti, dhe unë po thras krimin në ndihmë, dhe se lëshojmë deri në fund, sepse me krimin u bë kanë gjërat shumë mirë. Por krimi që të vjen ty në ndihmë, së shumë ti në Shqipëri nga i siguron të ardhurat, i siguron nga drogat. Pra, po të shosh grupet kriminale në Shqipëri dhe ti peshosh, shumica e parave, ato që kryohen këtu, dhe shumë ti ato që vinë që andej, kryohen nga drogat. Atëhere, duke i futur këta në loj, dhe duke ndarë pushtetin me ta, kur vjen puna e zjedhjeve ti sërish dhe fitosh në votat, edhe mendimin e tyre. Dhe këto parat e drogës ty të futen për blerë e votash. Unë besoj se këtu është pesha e rëndesës dhe më rënda që mund të nacionoj ne si në epitetimin si narkoshtet. Përveç të tjerave, unë besoj se kjo është më rënda. Po mos është donë pak e egzageruar, sepse narkoshtet është Kolumbia, është Meksika. Është dhe pastrimi i parave. Pra, pikërish në këtë dokumentar, ty të vërtetohet që kullat në Tiran, e tjera, të ndërtohen me para që vinë nga jashtë, nga narkotikët, dhe të investohen këtu, të pastrohen këtu, dhe të ngrihen kullat. Në reportazhu folin këtë një shifër 3.5 miliardë euro që janë donë të ndërtojnë në Tiran. Dhe këto kullat e kemi thënë dhe këtu, po me qa burimi e kemi thënë dhe këtu që këto kullat janë gjysëm bosh, po janë të tëra të shqitura. Pse rinë bosh? Sepse janë hyrje të blera, po si përfaqe të tëra të blera, me këto para të shumëta, janë futur në qarkullim tani. Janë futur, janë pastruar, kanë kaluar në basen sistem bankar. Nuk e di si funksionon, po kjo është. Pra kjo është problemi që kemi me narkoshtetin. Pastaj të vinë pastaj të problemet tira që janë pa fund, sigurisht me krimin organizuar, që po na shkon në drejtin pa ditur, me shtetin për mua me një mafia state, apo shteti mafioz, funksionon si ti, dhe vetë shteti shqiptar, prej vitesh, të janë probleme pastaj që ne duhet merim e duhet i konsideroj. Duhet flasim.